Është vërtet. Po ç'mendoni ju miq dashur për njerëzit që e kërkojnë dashurinë online? Kaq e thjeshtë. 069 20 70 222. Alin ç'mendoni për njerëzit që kërkojnë dashurinë online? Le ta shohim nga Olta, më që kemi një vajzë. Dakor, Olta, ti e ke kërkuar ndonjëherë dashurinë? Asnjëherë. Asnjëherë s'e ke kërkuar online, pse? Keni fobi nga kjo, ndonjë gjë që të bezdis në iden? Po, kërkon përpara internetit kam qenë, asnjëherë nuk e kam patur atë dëshirën për të ndërtuar dikë. Jo, bravo Olta, sot po flet ashtu siç duhet. Bravo qoftë. Po, unë arrita dëgjoj Oltën sot. Po, edhe nga ana audio. Altin, ti e ke kërkuar ndonjëherë dashurinë online ndeshmërisht? Unë me thënë drejtën e kam kërkuar, por s'ke gjetur gjë. Nuk kam gjetur asgjë. Okej, e kuptoj. Kështu që jam hedhur në realitet. Gjeta vetëm website-et të shumta të dashurisë, nuk e gjeta. Kishte pa fund, foto pash. Okej, nuk e di se ç'mendojnë tjerët, mund ta shkruaj 069 20 70 222. A e kam kërkuar? A e kam kërkuar the? Unë ai kemi se i kam bërë centrifug. Unë jo vetëm kërkuar, por edhe gjetur. Vërtet? Po. Po, e diti që kam takuar nusën më përpara në Facebook sesa ta takoj kështu live. S'na kishe thon. Jo, s'e kam thënë akoma. Faleminderit, faleminderit. Mund t'u lësh, mund ulu dhe ti. Ishte një burr i cili kur mbushi 45 vjeç vendosi që ta linte jetën e vet mondane që bënte lart e poshtën për Tiranë, bulevard Britë. Të bëm një hipi, Range Rover-a e BMW rangiste, etj, etj. Jo, ky vendosi që të shkonte tek murgjit në Tibet. Ah, ke parasysh ata? Po, po. Murgjin Tibet për një jetë tjetër, se i kishin mbushur mendjen se kjo jeta e thjeshtë e murgut tibetian të përmbush. Mund gjesh kënaqësi që nuk i ke njohur. Kënaqësi shpirtërore, por pa. Kishte një gjë. Ky, si thua, sekt i murgjve kishte një rregull që këta montoshin vetëm 2 fjalë në vit. Oh. 2 fjalë në vit u lejoheshin dhe pastaj për pjesën tjetër të vitit nuk thonin asnjë gjysmë llafi. Ishte një murgim i heshtur, si të thuash, për këta murgj. Flinin në ca drasa dhe u jepnin vetëm një gjysmë batanie të grisur, kështu fare. Dhe 14 deri në 16 orë në ditë punonin fushat. Ishte një jetë mizerie. Mizerabil. Vitin e parë, këy 14 deri në 16 orë çdo ditë digjej piqe nga dielli, shkonte atje për të ngrënë vetëm oriz, kishte të pa kripur e pa gjëra fare. Ulej, shtrije natën, përpolitej, kishte ftohtë etj etj. Kur erdhi koha, se ndje ktheu këtej. Po, mbas një viti ky duhet thoshte dy fjalët e veta që lejoheshin dhe shkon tek personin që ishte, si thua, kryetari i murgjve dhe i thot dy fjalë, i thot batanie tjetër. Kjo është frizoj. I dhan një batanie tjetër, kalon një vit tjetër prap duke ngrënë atë pak oriz ashtu duke u munduar nëpër fusha etj etj. Vetëm pas një viti tjetër i bindë dy fjalë, shkon te kryetari dhe i thot oriz tjetër. Dhe vjen një vit i tretë për mundimin. Pak më shumë oriz, një batanie që tani po vjetrohej dhe kjo se kishte 2 vjet që kishte marr. Dhe më në fund kalon një vit tjetër mundimesh, stër mundimesh, shkon tek murgu, një Range Rover. Thot, jo, i thot kaq. Po iki. Ti fjalët e veta. Edhe murgu që a këthen, e po ik, tha se këtë 3 vjeta që vetëm ankohesh tita.